Pika turistike e Razmës është ndër më të frekuentuarat në qarkun e Shkodrës. Janë të shumë turistët nga vendet ndryshme të botës, por edhe nga qytetet e Shqipërisë që zgjedhin të kalojnë fundjavën në Razëm. Një qetësi që ti merr nga pamja, edhe një relax është për mua, domethënë një shkëputje që duhet i bësh vetes her pas here. Vitet e fundit shumë investitor kanë ditur të përgjigjen me investime serioze, çka bën sot Razmën një nga zonat e turizmit malore elitar. 70% e klientelës janë shqiptar. Janë të turizmi shëndetësor, janë edhe fëmijë, edhe moshë thyme që vinë për arsye shëndetësore dhe pjesa tjetër mos ana që ja frekuentojnë normal. Ndërsa Bashkia Malësisë Madhe po i kushton një vëmendje të shtuar pikave turistike malore me qëllim për të zhvilluar edhe më tej këto zona. Ato përbëjmë potencialin më të madh turistik tek ne, janë në fokusin tonë sepse ne synojmë që të kemi turizëm gjithvjetor, pra në 365 ditë vitit dhe këtë mund të arrijmë vetëm nërmjet zonave malore, pra nërmjet edhe turizmit të bardhë, si që ndryshe i dëborës. Veç pejzazhit bukur natyror, akomodimit dhe shërbimit, Razma është e famshme edhe për 100 shpellat karakteristike, 12 puset në qendër të saj që ishin burimi i vetëm i ujit në zonë, por edhe për një histori mbreslëndse.